Kishte vajtur mendja për kërnacka si nga Korça, kështu që futa punës për t'i përgatitur mish i grirë, spec i kuq, qepë, hudhra, bukë të cilën e kam thekur dhe më pas e kam thërmuar me blender, dy vezë, kripë, erëza nga më të ndryshmet, pak piper i kuq dhe i lem, i punojmë dhe më pas i lem të pushojnë. Ju japim formë dhe i skuqim. Ndërkohë, për të gjithë ju që më keni pyetur për programin e dobësimit, programi i dobësimit është aktualisht me ofertë. Për Shqipërinë, 5 produkte vën rreth 117.000 lekë të vjetra. Produktet janë produkte të cilat të ndihmojnë në menaxhimin e peshës, janë shkarkuese, janë produkte ndihmuese, të cilat të ndihmojnë të jesh kilogram më pak këtë verë. Nëse jeni të interesuar, komentoni këtu "dua" ose më kontaktoni në rrjetet e mia sociale, Facebook dhe Instagram, me i njëjti emër dhe e njëjta foto. Pasi i kemi skuqur, i kemi shijuar pa fund. Unë këtu po ju le dhe përbërësi, disa nga këto unë nuk ja kam hedhur, si piperin e zi, se nuk ma pëlqejnë fëmijët. Kalofshi bukur.